Dy aktorët, Jul Deda dhe Egla Ceno, kanë komentuar gjatë një bisede së bashku çiftin e shumë të përfolur të Big Brother VIP, Meriton me keqe dhe Ilnisa Agoli, si pas dyshesh, çifti pa njëri tjetrin nuk bëjnë lojë në BBV. Juli u shpreh se nëse njëri prej tyre eliminohet nga gara, pas një jave do të ikë tjetri, të njëjtin qëndrim kishte dhe Egla, ndërsa shtoi se sipas saj ata janë bërë të lodhshëm dhe pa fantazi, më tej ajo e ka cilësuar Ilnisën si vjehërr e keqe. Që të trajton sikur është territori i saj, janë ashtu me rigon, u shpreh Egla, pjesë nga biseda, Juli, as vet nuk e merr vesh çfarë thot. Po mos bësh debate fare më të, se dhe debate nuk është i bukur me të, nuk është atraktiv. Egla, u be i lodhshme, nuk ka fantazi, duan vetëm të kapen, Juli, është lojtare, ajo ja bën ai tjetri. Edhe me Franceskën është më mirë. Janë shumë të shëmtut në lojën e tyre Egla, po i blokojmë një cik ne, të shohim çfarë do bëjnë, Juli, vetëm me romancën janë të konsumuar, Egla, ata janë të punësuar në krevat dhe jashtë krevatit. Jua kam thënë, ata rofshin e u dashurofshin, por mua akoma nuk më është mbushur mendja që ata ekzistojnë bashkë, Juli. Këta kishin një frikë, se me ikë njëri, pas një jave ikën tjetri, se nuk bëjnë dot vetëm. Këtë frikë kanë, Egla, Meritoni prandaj ja ruan, Juli, e mira është të iki ajo, se ikën vetë ky. Del pas asaj, kjo nuk del Egla, po del dhe kjo, se s'ka çfarë bën. Ky ikën se vetëm e di që Juli, prandaj priste tek dera aja të natë, të ikte, Egla, mos u jep gjavab. Ajo është si krushk, është si vjehërr e keqe, të trajton si kur është territori i saj. Mos kalo këtu, hy këtu. A i të merë gjëra tifshe, janë ashtu me rigon, Juli, nuk bëjnë as ndonjë gjë më të nxjerë nga vetja, të bëjnë më u shpifë.